Krijimi i shtetit bektashi nga kryeministri Rama, një shkelje e rëndë dhe kushtetutës së Shqipërisë që meriton dënim të ashpër. Në një moment që trondit themelet e demokracisë dhe shtetit ligjor në Shqipëri, kryeministri Edi Rama ka propozuar një ide të paprecedent, krijimin e një shteti bektashi, një entitet fetar autonom brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Ky propozim i çuditshëm është jo vetëm i palishëm, por gjithashtu përbën një shkelje të rëndë të kushtetutës së Shqipërisë, e cila ndalon me qartësi çdo formë të ndarjes administrative, politike apo fetare që kërcënon unitetin dhe sovranitetin e shtetit. Kjo është një përpjekje që sfidon rendin kushtetues të vendit dhe që mund të çojë drejt një destabilizimi të rrezikshëm të shoqërisë shqiptare. Për këtë veprim të gabuar, ky propozim përbën një tradhë ndaj betimit të kryeministrit për të mbrojtur kushtetutën dhe popullin shqiptar. Për këtë arsye, Edi Rama meriton të përballet me pasojat e rënda ligjore, përfshirë dënim me burg për përpjekjet e tij për të krijuar një shtet brenda shtetit, një akt që rrezikon themelet e unitetit kombëtar dhe demokracisë shqiptare. Kushtetuta e Shqipërisë, një garanci për njësinë e shtetit. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë është një nga dokumentet më të rëndësishme juridike që garanton integritetin e vendit dhe drejtësinë për qytetarët e tij. Sipas nenit një të kushtetutës, Shqipëria është një shtet unitar dhe i pandashëm, duke nënkuptuar se asnjë territor brenda vendit nuk mund të ketë status të veçantë autonom, as në bazë të fesë, etnisë apo arsyeve të tjera të veçanta. Ky parim është baza mbi të cilën mbështetet demokracia dhe integriteti i Republikës, dhe çdo përpjekje për të krijuar një entitet të pavarur nga kjo strukturë përbën dhunim të drejtpërdrejtë të kushtetutës. Krijimi i një shteti bektashi do të çonte në ndarjen e kompetencave administrative dhe ligjore mes shtetit shqiptar dhe këtij entiteti të ri, duke krijuar një dualitet të dëmshëm të pushtetit dhe duke minuar autoritetin e qeverisë qendrore. Kjo përplasje mes dy entiteteve do të dobësonte institucionet shtetërore dhe do të hapte dyert për konflikte të mëdha ligjore dhe politike. Kryeministri, duke propozuar një ndarje të tillë, e ka vendosur veten përballë rendit juridik të vendit dhe ka për qëllim të jap formë një eksperimenti që ka pasoja të paparashikueshme për të ardhmen e Shqipërisë. Rreziku i shkatërimit të harmonisë fetare dhe bashkëjetesës kombëtare. Shqipëria ka një histori të gjatë të bashkëjetesës fetare dhe unitetit kombëtar. Myslimanët, të krishterët dhe bektashinët kanë jetuar përkrah njëri tjetrit për shekuj, duke ndërtuar një kulturë tolerance dhe mirëkuptimi që është model për shumë vende të tjera në botë. Propozimi për krijimin e një shteti bektashi bie ndesh me këtë traditë të bashkëjetesës dhe mund të përçajë popullin shqiptar në baza fetare, duke nxitur tensione mes grupeve që deri më sot kanë jetuar në paqe dhe harmoni. Një ndarje e tillë do të krijonte precedent për grupe të tjera fetare ose etnike që mund të kërkojnë autonomi apo privilegje të veçanta, duke hapur një derë të rrezikshme për fragmentimin e mëtejshëm të shoqërisë shqiptare. Në këtë kontekst, Shqipëria rrezikon të bëhet një mozaik konfliktesh të brendshme që do të përçajnë kombin dhe do të destabilizojnë vendin. Në një kohë kur synimi i Shqipërisë është përparimi drejt integrimit evropian dhe forcimi i institucioneve të saj demokratike. Abuzimi i pushtetit nga kryeministri Rama. Duke propozuar krijimin e një shteti të veçantë, kryeministri Rama nuk vetëm që tej kalon kompetencat e tij, por gjithashtu abuzon me pozitën e tij si udhëheqës i vendit. Kushtetuta e Shqipërisë i cakton kryeministrit dhe qeverisë detyrën për të mbrojtur sovranitetin kombëtar, integritetin territorial dhe unitetin e shtetit. Por, me këtë propozim, Rama ka treguar përkushtim ndaj interesave personale ose fetare, duke injoruar përgjegjësinë e tij ndaj të gjithë qytetarëve shqiptar. Ky akt abuzimi bie ndesh me çdo standard demokratik dhe përfaqëson një kërcënim të drejtpërdrejtë për rendin kushtetues të vendit. Kryeministri duhet të veprojë në kuadër të ligjit dhe të respektojë ndarjen e qartë të fesë dhe shtetit. Çdo devijim nga kjo rrugë është një përpjekje për të shkatëruar themelet demokratike të Shqipërisë dhe për të vendosur një rend të ri autokratik ku pushteti qëndron në duart e pak individëve. Ndëshkimi për shkelje të kushtetutës. Kushtetuta e Shqipërisë nuk e lë të paqartë se çfarë ndodh kur një zyrtar i lartë, përfshir kryeministrin, shkel kushtetutën. Sipas nenit 86 të kushtetutës, shkelja e rëndë e detyrave nga kryeministri konsiderohet tradhti e lartë dhe është e dënueshme me masa të ashpra ligjore, përfshirë burgimin. Në rastin e Edi Ramës, kjo do të përfshinte ndjekjen penale dhe largimin nga posti për përpjekjet për të krijuar një shtet bektashi, një veprim që qartazi shkel detyrat dhe përgjegjësitë e tij si kryeministër.
Rama duhet të jap llogari përpara drejtësisë dhe institucioneve të tjera të pavarura që kanë detyrën të mbrojnë kushtetutën dhe interesat e popullit shqiptar. Mosdëshkimi i këtij akti do të nënkuptonte dërgimin e një mesazhi të rrezikshëm që politikanët janë mbi ligjin dhe se mund të sfidojnë kushtetutën pa pasoja. Përfundim, koha për të mbrojtur kushtetutën dhe demokracinë. Në një kohë kur Shqipëria përpiqet të ndërtojë një të ardhme të qëndrueshme dhe demokratike, çdo përpjekje për të krijuar entitete që përçojnë shoqërinë dhe kërcënojnë integritetin e vendit duhet të ndëshkohet me vendosmëri. Propozimi për krijimin e një shteti bektashi është një dhunim i qartë i kushtetutës dhe një kërcënim për të ardhmen e Shqipërisë si një vend unitar dhe demokratik. Populli shqiptar duhet të mbajë qeverinë dhe kryeministrin përgjegjës për veprimet e tyre. Nëse Edi Rama vazhdon me këto plane të rrezikshme, ai duhet të përballet me drejtësinë dhe të mbajë përgjegjësi për pasojat e dëmshme që mund të vijnë nga krijimi i një shteti brenda shtetit. Kushtetuta e Shqipërisë nuk duhet të sfidohet nga askush, dhe çdo përpjekje për ta bërë këtë duhet të ndëshkohet me burg dhe masa të tjera të rënda ligjore.